Albanian's Independence Day Party, ditën e shtunë më 30 nëntor, duke filluar prej orës 10 në And Company Night Club. Si zakonisht, organizator është kompania e mirënjohur NV Entertainment, e ftuar këngëtarja Ana Bakaj si dhe DJ Viz. Rezervoni sa më parë në faqen në Eventbrite ose duke telefonuar organizatorin.